me lejen e Allahut, Dhul Gjelal, do të flasim rreth disa rregullave të kurbanit. Sot kemi të bëjmë me rregulla se Allahu Dhul Gjelal e bëri këtë ritual ibadet me të cilën njeriu afrohet te Zoti i tij. Fillimisht dëshiroj të përmendi Ibrahimin alayhiselam dhe flijimin e tij të madh të cilën e bëri. Allahu Dhul Gjelal nuk i dha Ibrahimit fëmijë gjatë kohë, dhe ai kur ju lut Allahut që Allahu t'i jep fëmijë, tha Zot më jep një të mirë, që t'i jep Allahu fëmijë të mirë, po tha do të flijoj për ti çka të dush. Do të thonë i dha një premtim të madh Allahut se ki do të flijoj për hir të Allahut. Pastaj atëherë kur Allahu ja dha fëmijën, çka ndodhi? Ai shiqon në ëndër dhe ajo ëndër është vahi te pejgamberët. Tha فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك ذات هير كور ديالي هست پاس پرندت تي بشنا اتكو كور پرندي ما شوم كناچت مي فميو ن وات مي ثون كور ريتت پاستاي شكون هاب پاس هاب اي ماستي ده اميتون بابا نتي ن هابا ده ن چدو سنت ات هير شكا اي ثوت ديالي تتي ثوت او بيريم اون كومپان ن اندر س اون دوهت مي ثيرتي مي دبو قربان që të bëjsh kurban, qka të në thotë kurban, që të flijosh dhe të mbisish diçka për hir të Allahut. Allahu ja dha shpirtin një sendit dhe ti në emrin e Allahut ja merë shpirtin jo me dëshirën e Allahut. Sot e vlezër të ndëruan dhe gjoni filan sektesh të cilet e adhurojnë shejtanin dhe ata mbiten për hir të shejtanit. E një sekt tjetër dhe gjoni në Afrikë, një njeri i thirë të njerëzit që të kalën, të hinë zamë dhe të digjën dhe thotë kush do të kalët dhe do të digjët, a qka ka buaj ka shku drenë gjenet, paradistët. O lezër të ndëruar, Allahu dëshiroj të sprovoj Ibrahimin, a është me dëvërtet a i burë i cili ka dhonë një premtim të matë, për zotë, unë për ti i cili më ke kriju, flijesh dhe sendë, qka kom temin dhe ti ma ke dhonat, unë jam i gatshëm që atë ta flijoj për ti. Nëse ti më ke dhonë shpirtin, dhe ti më thua që me dhonë këtë shpirt, sa të boj, nëse ti më ke dhonë pasurin, nëse është më pyqe që knatësia jo, ti këpajtosh, që unë të shkatroj dhe pasurin, sa të boj për ti, dhe me thonë të flijoj dhe sendet më të mdha që ti ka dhonë Allahu dhe më të qmuara për hirtë Allahu. Mirë përse Allahu dhe të sprovoj në djalin e ti, kjo është me të vërtet, ishte një sprovë e ronë dhe këtë të tregoj Allahu Dhul Gjelal, se kjo ishte një sprovë e ronë. Dhe atëherë, kur ata ju nështruun Allahu dhe e murë thikën dhe e vënojnë në fytin e djalit të ti, Allahu ja dërzoj ati një kurban, pastaj tha Allahu Dhul Gjelal, vë fët dejnahu bidhib hinadhim dhe ne i dham ati si kompenzim të saj, një kurban prej gjenneti, dhe me thonë një dash të cilën e soli Allahu prej gjenneti. O vlezër të ndërua. Me këtë Allahu e sprovoj Ibrahim. Që të mbes pastaj një far rituali dhe një far adhurimi, i njerëzve që ti tregojnë Allahut dhe të krahasohen me Ibrahimin edhe se krahasimi është shumë i dobët, a i dëshiroj të flijoj djalin e ti dhe Allahu nuk dëshiroj në fakt të flijoj të apres djalin, mirë po dëshiroj të sprovoj a jeti Ibrahim që flijon në gjdo sen që të cilën të akomdhon për hitë Allah. O vlezër të ndëruar, Allahu njeriu të jep shëndet, Allahu njeriu të jep fëmi, Allahu i jep pasuri, i jep aftësi, i jep punë e kështu me radh, më në fund nëse vim puna për hir të Allahut, ta lënë punën të cilën e ka haram, për shembull shet alkool apo mishderi, kështu me radh, punë të haram, ti thuash për hir të Allahut. Për hir të Allahut lije punën ta kompenzon Allahu me një më të mirë. Që nuk është vetëm ajo punë dinjë o vëllezër të kuptuar. Dhe vëllezër të nderuar. Allahu tha alam takun ardullahi wasi'a, a nuk është tokë Allahu të gjon, po mund bësh adhurim, mund bësh punë mira sa dush. Edhe mund të jetësh mirë dhe rahat me halal. Mirë pa njeriu çka aty ngulitet. Jo thot se me kështu pa le çka të bëhet me dalë punë. Ibrahimi dhe kujtohet çdo herë kur ke të bësh një haram apo je në punë dhe njëherë thot si të ta fal namazin punë se ne fal. Kështu bëjnë pyetje shumë njerëzit. O vëllezër të nderuar, si ta fali, si ta madhroj Allahun punë? Ibrahimi pranoi që ta flijoj djalin për Zotin e tij. Ne nuk thon dalish pi punë, po miru vesht me shefin se namazi është më me rëndësi se çajo punë ku je për momentin, se punët janë të shumta dhe Allahu ka dhënë shumë mënyra të furnizimit të njerëzve. Flijo për Allahun diçka që Allahu të sheh sinqeritetin e juaj.
Pastaj çka tha Allahu në një ajet tjetër. Lën yanalu Allahu luhumha. Sa mos kujtoni se Allahut i arrin mishi i kurbanit. Nëse ju flijoni këtu ke kurbanit, çka flijoni pasuri? Ke shku 100 euro, 150 franga, ku ta di sa e ke bleja 200 apo 500, e ke bleja një kafshë qoftë e lop apo deve apo dash, e ke dhon pasurin tonë dhe që e donë. Innehu li hubbil khairi le shadid, njeriu është i ngulitur fort ndaj të mirave të njos. Më thon shumë i don. Mirë po ti ke shku që atë 100 euro, apo 100 apo 500, edhe e ke fliju për hirtë Allahut. Allahut nuk i arrin mishi ati kurbanit. Pas që i arrin Allahut gjaku i kurbanit, si kur tha Allahu, walakin at taqwa, yanalu at taqwa minkum. Allahut i arrin devoçmëria juj. Ai në nështrohen ju Allahu. Dhe Ibrahimit i tha Allahu kështu dhe i tha o bir, çka thuti? Çka tha Ismaili? Tha, unë dhur ma dha të ra. I thot Ibrahimi Ismailit, çka me ndon ti, ta marrë mendimin tënë? Çka tha Ismaili a.s. Ifal ma të umër. A të ka urnu Allahu? Po Allahu më ka urnu. Tha, bëne atë që të ka urnu Allahu. A je urnu, po. Po qa e Zot ma dha shpirtin? A i Zot ka caktut ma more shpirtin. A me ndonë Ibrahim, se nëse ti nuk e bon kurban gjallin tënë, dhe jetone gjalli jëtë ma shumë se sa ja ka dhonë Allahu caktimi? Qatë ditë kur duhet të bëjsh ti kurban, nëse se bon, Allahu e qanë me lekul motin dhe e bon kurban. Ska problem, vdes një riu edhe në qofë se i rijesh. Mirë po, e sprovoj Allahu Ibrahim. Po e sprovoj dhe Ismailin, prandaj thonë djetarët, habis, din me cilën të habitet një riu. A me babën i cili flion atë shumë për Zotin, a me gjallin i cili flion vetë vetën për hitë Allahu. E po kur pa Allahu dëshiroj veç të shohë sinceritetin e tire, dhe ata ju nështrunë Allahut komplet, me sendin më të shtrenjtë të tyre, atëherë shka mbetet për punë tjera që ti nështrohen Allahu Dhul Gjelal, diku shtetë se në qohëm saba se gjumi omëll është bashkë saba që atëherë se ne prish gjumin. Vëlezër të ndëruat. Ai e ka riziku jetën për hirtë Allahut, ti gjumin se ne prish, ke prish punë modhe. Prap dhe të flejsh, mas gjithore, so se atë i badet që dhe kushtë që një zjatën 10 minuta, flejsh se Allahut të jep mundësi të flejsh dhe të knoqësh pastaj. Flijoni diçka për Allahun dhe ne sot flasim që të flijojmë për Allahun Dhul Gjelal, jo bitë tonë, për të flijojsh një kurban të vogël, i cili nuk kushton shumë, njerëzit harxhojnë një ditë shkon në një restoran, edhe i harxhojnë 100 franga, 200 franga dhe si ka marrë vesht, e po të flijoj për hirtë Allahut një kurban të cilën dëshiron Allahu prej nesh, ta shoh devoçmërinë tonë. Flimi i kurbanit është ngjajshmëri me haxhit, nga sa ata janë përkushtuar që ta bëjnë këtë adhurim dhe ritual të madh, dhe kjo më shumë të ndërlidhet me haxhin. Dhe haxhi ndahet në tre grupe, do të thonë haxh temettu, haxh ifrad dhe haxh qiran. Po. Ndahet haxhi në tre grupe. Di haxhi janë për obligim që ndërlidhet, do të thonë haxhi me ta, di haxhi janë të obliguara, dhe me thonë kirani dhe të metto, që të pritet kurban të cilin ndërlidhet me haxhin. E njerëzit të cilët janë jashtë, apo në haxhin i frat, nuk është i obliguar, dhe me thonë kurbanin, nga saj nuk është i ndërlidhur drejt për së drejti me haxhin. Çka ndodh atë vëllezër të ndërruar? Ata të cilët nuk janë në haxh, ata e therin kurbanin, me çfarë qëllimi? Ata e therin kurbanin që ti nështrohen Allahut edhe pse s'kemi shku në haxh, ne bëjmë diçka nga i ritual i jot, jo Zot. Më thonë edhe pse s'ke shku në haqë, ti në nështrohesh Allahut në therje në kurban. Pastaj, Allahu Dhul Gjelal tha, ne u kemi caktu çdo popuj vendherje në tyre kurbanat, që ta përmendin emrin a Allahut për arsije se a i furnizoj me kafsh. Në surën haqë, ajetin 34, thot Allahu Dhul Gjelal, ne u kemi përcaktu njerëzve kurbanin e ka bërë liqë Allahu Dhul Gjelal, që ta përmendin emrin e Allahut, nga se ai është Allahu që u furnizoj juve me kafshët. O vlezo të ndëruar, dikuj, jo dikuj, për shumë kuj, nuk i kalon dita pa hongë mish kafshë. Dhe thotë e gjithë ditën se të kom hongë hitë se kom provu mishin, dhe më thonë, gati se rallë dhe shumë rallë kjo. Pa Allahu Dhul Gjelal çdo ditë ka dhonë të hash mish kafshë. Dhe të therë dhe shde sa lop dhe sa dele therën dhe ti i han i konsumon e ta. Shumë. Pa tireve ka dhonë shpirtin Allahu. Dhe ata i kryoj khale kale kumma fil ardi gjamia. Dhe i kryoj për ju Allahu qka ka në tokë të gjitha.
që të jenë në shërbimin tuj dhe të mirëni prej furnizimit dhe të mirave të Allah. Dhe dëshiron Allahu, gjithatmis që e ke hongë me tona, dëshiron që një dele apo një dash që të atherish kurban që t'ja kushtosh Allahu Dhul Gjelal. Dëshiron Allahu që këtë e ke pas lirë, sa dush hamish, diher, pesher, dhe t'her mdit, kryesorja hamës e të pra. Edhe qka mirë po këtu dëshiron Allahu që t'a bësh një punë, falenderim Allahu që t'a ka mundësu gjithat mira. Kjo është edhe falenderim i Allahu nga se ajna urdroj edhe në tha, në surën Kauthar i tha për nga mirë sallallahu aleyhi wasallam, fe sallili, rabbike wanhar, dhe falu për Zotin tëndë, dhe nështroju, adhuroj Zotin tëndë, dhe pre kurban, e urdhron Allahu për nga mirën sallallahu aleyhi wasallam, pas ta i thanë një ajet tjetër, thuaj, kul inna salati wa nusuki wa mahjaje wa mamati lillahi rabbil alemin, dhe thuaj, namazi jem, jeta jem, kurbani jem, jeta jem dhe vdekja jem, të gjitha janë për hita Allahut Dhul Gjelal. Thot për nga mirën aleyhi wasallam, kush ka mundësi që të thërë kurban? Këta janë argumentet të cilët vërtetojnë se kjo është obligim. Dhe me thonë, në medhebin Hanefi, prerja e kurbanit është vajib, po edhe shumë djetarë të tjerë kanë thonë, si kur i bëntejmi i Rahmeullah dhe kështë të tjerë, që kanë thonë se prerja e kurbanit është vajib, dhe kanë shku disa tjerë prej ulemave të cilët kanë thonë suneti fort, dhe ne dhe njëherë e kemi treguat me sjelen se shka është diferenca me suneti shumë fort dhe vajibit është shumë afër kryesorja, kjo është obligim Allahu e din masmirti. Të therish kurban, për hirë të Allahu Dhul Gjelal njëherë në vit, tha pejgamberi Allahut, kush ka mundësi që të therë kurban, le të therë ose le të mos t'i afrohet vend faljes tonë. Përderisa nuk therë kurban, i cili kije pasurit, ka dhonë Allahu pasurit. Kanë thonë djedarët, sa pasurit duhet kjetë njeriu? Dhe më thonë a njeri i cili ka pasurit, a ushqej familjen e ti, dhe i rinë një farë pasurie, o në sa me blejë një kurban. Jo t'i rinë 10.000 frangë gati me një qëshë. Po në kontën e ti, jashtë asaj që ka ushqim familjen mujore, ka në një 150 frangë nga onës që mund të blenë një kinç, apo një dash, apo një dele, për të therë kurban. E sidomos ata që kanë rroga mujore, ata kanë marrë rahat për të përcaktu këtë qështë. Po mirë po edhe njerëzit dhe njerë, thëtë po kombe pak bursh, kredit sende, therë kurban, ke hi në gjinaf atje, mos hinë edhe këtu, dhe madhroa Allahum dhul gjelan. Tha për nga mirë Allahut kush, e ka therë kurbanin para se me e falë namazin, tha le të therë edhe njëherë. Si kur të kishtë tjenë që është lehtë kjo qështje, që s'ka problem, a me dhe me s'therë kurban, nuk ka problem, për nga mirë i tha, kush e ka therë para kohë, ti ka therë para se me e falë bajromin, dhe me thonë. Tha le të therë edhe njëherë, se nuk i kam jaftuaj kurban ati. Shka therët për kurban? Këta i dini me siguri, mirë po dhe ti përsërisim disa qështje lidhje me kurbanin. Therët delja, therët lopa, therët devja, edhe dhija, dhe me thonë dhija hinë në kategorinë e delja. Kanë tregu ulemat, kanë thonë se devja duhet të ketë 5 vjetë për pjetë, lopa duhet të ketë 2 vjetë e më shumë, delja duhet të ketë 6 muaj e përmbi, dhe kanë thonë për dhijit dhe edhe dhe cjapat, dhe me thonë që të ketë 1 vjetë e më shumë. Kjo është përcaktim, dhe me thonë sa duhet të jenë 2 vjetë, mos jenë shumë të reja. Mirë po, këtu dëshiroj të përmenë se dhe një qështje. Për, kanë thonë djetarët, të prerja e ma e mire kurban, kush është kurbani ma e mirë? Cëli kurban është ma ish përblirë. është nëse një njëri e therë kurban devën. E therë kurban devën. E ka marë një devë dhe sa to zot e bëj kurban për ti që këtë devë. E kanë marë argument djetarët, hadithin e pejgamberit Allahut i cili thot, ai cili hinë gjumo i pari e ka shpërblimin, si kur me e therë një deve kurban. I pari në gjumo, ditën e gjumon. Pastaj kush vini diti, si kur me e therë një lop, kush vini treti, si kur me e therë një dele, kush vini katri, një pule dhe një kak vohe. Dhe me thonë, këtu të regon kategorit më të shpërblirë. Dhe djetarët e kanë morë si argument këtë kurbani ma i mirë është devja. Një njeri e bon kurban një deve. Pastaj kanë thonë lopa, pastaj kanë thonë delja. Me thonë edhe delen të therish, mjafton. Pastaj kanë thonë djetarët, marja hise apo pjesë në deve apo në lopë. Nëse devja dhe lopa jënë për 7 vetë, si kur që e kam përmen djetarët dhe në hadithet e vërtetat të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ai që ka thënë një deve komplet për vetë, ai është ma ish përbliri. Pastaj një lopë për vetë, pastaj ai një dele. Ki që ka thënë një dele, ma ish përbliri është se ai që merë hisen 7 vetë me një deve.
Me thonë 7 dele veçant, se 7 vetë me një lëpë, këshu kanë thonë djetarët, ne vetëm transmitojmë nga jo që kanë thonë ata. Pre kur therët, e përmendëm hadithin e pejgamberit, që therët kurboni prej në mas namazit të bajramit, mas i e falë namazin e bajramit, nga se tha pejgamberit kush e ka therë ma herët, duhet therë. Edhe koha deri kur vazhdon deri në ditën e 13 të Dhul Hijjes, për me perëndimin e diellit përfundon edhe dita, dhe më thonë 3 ditë ka kohë, ditën e 3, deri para se të perëndon e dielli, duhet ta përfundoj këtë çështje, ka dhon liri dhe hapsir Allahu Dhul Gjelal. Kam përmend dietarët në lidhje me kurbanin, ndalohet shitja e kurbanit. Nëse ke blenë një kafsh për kurban, edhe e ke përcaktu për kurban, dhe e lavdru njerëzve, masha Allah që këtë e këm bji për kurban, pastaj buhesh pishmambe shumë e njonim ka dhon pare ma shumë. Të shes këtë demar një 100, se këtë e bjeta 150, atëherë kanë thonë dietarët zbonë, nga se ti ke dëshiru që t'ja kushtosh Allahu ta dhe ke përcaktu për Zotin tonë. E qëtash, më subo pishmambe për punën e mirë që e bon. Përveç kanë thonë, nëse një njeri e shet që t'blejnë një kurban matë mirë, e ka blejnë një dashtët, për dhe bujnë një lopë, dhe pëse mëse bujnë një lopë kurban. Edhe, e jep atë, e shet atë që t'blejnë një matë mirë, me ishë përblirë, të ka Allahu Dhul Gjelal, nuk duhet të regohet njeriu, kooperac ndaj Zotit të ti. Nuk lejohet të shitet prej kurbanit, as vjami, as mishi, as lëkura. Ma herët të ne kur thershin, kur kanë therë njerëzit kafsh, i kanë thonë ati ka sapi there dhe mere likurën, nga se likura ka vlej pare, ka bo pare atëherë në atë konë. Mirë po kanë thonë djetarët, nuk lejohet prej kurbanit kur gjopë, pa edhe në qoftë se tjetë kompenzim për therjen e ati, nëse dëshiron të apagushat, dhe më thonë ka sapin dhe pagush ekstra me parën tënë, aty ajo do të jetë atëse fukarave ose në vendet ku qohën likurat dhurat. Tu do të përmes një mesele, kam mendu se e kam përmend ma herët. Mirë po, ja që dikush prej gjemotit nuk e dinte, thonë të se ke përmend e këshu mera. Pjesmarja e familjes në kurban. Pjesmarja e familjes në kurban. Në thamë të atherim kurbanin është vajib. A duhet kush e ka vajib? A e ka vajib edhe buri, edhe gruja, edhe djali i madh, edhe djali i vogël, edhe qikat, edhe kujt? Deri ku fëmiu e ka, edhe kush e ka? Kanë thonë djetarët, e ka për obligim krye familjari dhe mjafton ajo për familje. Këtë do të përmensim me disa hadith. Edhe pse kjo ju, me siguri e dinit shumica nga ju, me për diku i ka hik, nuk i kanë dinit. A mjafton që të ather një burë dhe një grua dhe i ka fëmijët e vegjel, dhe më thonë ata mvarën ende pi prindit të ti, të ather një dash për vete dhe familjen, mjafton dhe do t'i përmensim disa hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se ai theri një herë për vete dhe familjen e ti dhe theri një dash për umetin që s'kan pas mundësi të therin. Për umetin që s'kan pas mundësi të therin. A për vete në familjen e ti një dash thënë pejgamberit, thënë sahabët dhe tha pejgamberi Allahu të orëzot, pranoma mu dhe familjes tim. Dhe nuk theri 10 dash, a i kishte gra edhe fmi, dhe qka tha pranoma mu dhe familjes time. Qa një dash të cilën e ka pas? Po dikush nëse dëshiron të therë e lopë, dhe dëmë për si cilin në emrin e vetë, gruan veç, këtë djalin veç, atë vajzën veç, të ashti, elhamdulillah, shpërblimi është ma i madhë. Kjo vlenë për ata të cilët nuk janë në haqë. Për ndryshe, nëse ka shku edhe baba, edhe gruja, dhe më thonë, edhe djali, edhe vajza, krejt kanë shku në haqë, dhe bojnë haqin Tiranë ose Temeto, ata duhet me bua si cili për vete ka një dele minimum. Ose shtatë, dhe më thonë, me hi me një lopë krejt. Mirë po kjo është jashtë atyre të cilët nuk, dhe më thonë, nuk i kanë dërlidh haqin e tyre me kurbanin e tyre. E kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj tha pejgamberi Allahut, kur të pres dikush kurban dhe dëshiron që ta shtije dhe familjen e tij le të përmends, le të thot bismillah nga se prerja e kurbanit pa bismillah nuk lejohet, nuk lejohet ngrënia e mishit pa thon bismillah njeriu. Pastaj çka proferohet thon dietarët që të thot Allahu Akbar, përderisa kjo ka të bëjë me kurban. Prerja normale kafshëve me bismillah mjafton, kush thot kush pret kurban le të thot bismillah, Allahu Akbar nëse e shton ajo sunet dhe e shpërblihet. Pastaj le të përmend sikur përmendi pejgamberit, o Zot, bënë këtë kurban të pranuar për mua dhe familjen tim, ose i përmendën njerëzit një nga një, ose nuk i përmend një nga një, mjafton që të thot familjen dhe e din Allahu se kush janë familja e tij.
Ka thonë dietarët se kafshët, disa kafsh nuk vlejnë për kurban edhe në qofë se janë lop apo deve, apo dele e kështu me radhë. Nuk vlejnë për kurban ata të cilët, dhe kjo si pas hadithit të pejgamberi, dhe pejgamberi përmendi në një hadith, katër smundje të cilët janë shkaktar për mësu pranu që ajo kafsh për kurban. Në tha delja e cila nuk sheh, apo ajo e cila delja e qal e cila shkepon kur hecen, apo ajo e cila është e smur dhe diktohet që sën rrije në gom, ajo është duke cofti shpejt e shpejt të bëj kurban, të shputoj. Nuk bon duhet me akushtu Allahu diçka që është e mirë dhe mund të qëndroj, pastaj edhe ajo që është shumë e dobët, me zartë që rrin kom, të janë kafshët të cilët nuk bon, dhe me thonë me u bo kurban. Edhe një hadith e kom përmend më herët në lidhje me kurbanin. Kanë thonë dietarët se është sunnet, mirë, preferohet, për njerëzit të cilët kanë vendosë që të bëjnë kurban. Çka të bëjnë? Të jenë të ngjajshëm me haxhit në dy pika. Thot pejgamberi i Allahut, thot kush ka vendosë që të bëjë kurban, letë mos të i ruaj flokët apo të i shkurtoj. Nëse ka shkurtoj flokët apo të i ruaj flokët. Në më thonë, le mos të bëjë, pas taj qka, dhe le mos të i presë, thot, kjo është një sunnet. Ajt, ne kitë bëjmë kurban, dhe atha kur të shohin hanën e Dhulhijxhës, 10 ditë para Bajramit, kjo, dhe me thonë, vlem për ata të cilët nuk janë haqë. Për ndryshe, nëse njëri u është në haqë, a i ka të drejt njësa nuk e ka vesh i hramin, edhe nëse nuk ka shku para Dhulhijxhës, dhe me thonë në Meke, edhe se ka vesh i hramin, a i ka të drejt të shkurtoj flokët edhe truj që ka dëmë peqimeve të trupit, mirë po proferohet për ata të cilët kanë vendosë të bëjnë kurban, mos i presin thojt edhe mos ruin apo mos i shkurtojnë diçka nga flokët deri sa të pritet kurbanit. Dhe me thonë në ditët e Dhulhijxhës në vetëse kemi hirë. Edhe një çështë në lidhje me kurbanin dhe edhe pse dietarët kam përmend 80 apo 100 mesele me kurbanin e shkurtojmë disa më të vogla dhe më me rëndësi çka kanë të bëjnë me këtë dhe shumë prej tyre ju i dini. Lidhja prerja e kurbanit për të vdekurin. Kjo është një meselë, një pyetje që shpesh përsëritet. A bën ta presim për të vdekurin ajo? Kan thonë dietarët nëse ai kalon vasijet me gojë. Ka thonë si të vdes unë, filan lopën, e lojt ma bëni kurban për mua. Dhe kalon vasijet, dhe ka të drejt njeriu të bëj vasijet, një të tretën e pasuristi, një tretën e pasuristi. Nëse kalon me goj, atëherë pritet ajo, nga sa i kalon, emanet të kalon, mirë po jo t'i ndërlidhe për herë, ju njësa t'i një gjallë, ju djemë të mi, t'i ngarkon e shumë, nga se nëse e len njeriu vasijet, do t'alonën e pasurin. Jo në loj vasijet, me parët e juja ju ngarkoj, për matë ju t'boni ka një zgratë dhe t'va jep një fukarave. Kësh vasijet i cili i ngarkejes për fëmijë, dhe me thonë një send e len vasijet, pas ta e ke len edhe shkakun pasurim, e cila nuk bën të i kalohet ma shumë se një të tretën, atëherë pritet kur bën bërtë. Dhe kur pritet? Se është e përhapur këtë disa njërës që ajo pritet ditën e arifës. Për nga meri i tha, a i cili e ka therë para namazit të Bajramit, le ta therë edhe një herë, këse kur boni fillon prej mas Bajramit, derin ditën e tretë. A që i ka therë ma herët, a i ka therë një kafsh dhe mishin e sajva ka shpënda të varfurve sa dhe ka. Mirë po për ta quaj kurban, dhe me thonë e nuk quajt kurban se nuk është në kohën e caktuar. Dhe kurbani si kur namazin me falë para vakti, para kohës së vetë. E ai cili e ka falë, që e ka therë kurbanin edhe për të vdekurin, në atë ditë që therën për të tjerët, nësa ai e kalon vasijet, dhe me thonë bohet për të, e për ndryshe, dhe me thonë nuk obligohet fëmiu, që të therë kurban për prindit e ti, edhe masi ka vdekur, nga se përderi sa kanë qenë gjallë, ata kanë qenë të obliguar për ritualet fetare, kur vdes njeriu, atëherë s'ka më obligim për të, kam baru obligimet. Vim Bajrami dhe se ka fars më babës.